Άρα τι θα του δώσει εσύ. Θα τον ηθίνει. Ο Κάι, γιο, γιο, γιο. Θα δίνω και γιο. Μπήρα, σου δώσα. Πάμε. Kandidati opozitës për bashki po gradec, Zinito Lozhina, ka mbajtur takimet e radhës me banorët në fshatrat e njësisë administrative udhënisht, Lim Piskupat Buqez, i shoqëruar nga kryetari Partisë Demokratike, Diga Pogradec, Genti Çela dhe kryetari Partisë së Lirisë, Gentian Çala, të Lozhina u mirëprit nga banorët, të cilët pa ezituar treguan shqetësimet e tyre të përditshme, mungesën e investimeve dhe përkrahjes. Është bërë gropa sopa. Ben kanalin nuk e riparuam si shdueshe. Stacioni pompave që është aty, e shfutur në banjot e lagjes të penjes. Banjot din kalojnë aty, edhe asë rethim, asë dhe gjë nuk ka. Në fjallën e ti, të Lozhina u shpre. I privilegjuar të jem mes njerëzve të fisëm, punëtor e të ndershëm. Fatkeqësisht të harruar, të mashtruar çdo 4 vite me premtime boshe. Edhe njerë tjetër, sot ndodhem përballë të njëjtave premtime, përballë të njëjtave vjedhje. 14 maj është shpresa për nisjen e një ndryshimi që do të sjellim së bashku. Zinito Lozhina kandidon në koalicionin Bashk Fitojmë për Bashkinë e Pogradecit dhe në fletën e votimit mban numrin 1.